Mirë, jemi rikthyer në studio, në këtë pjesë të dytë, Oneida Kyçy, që është bashkuar me mua në studio, pedagoge, sepse lam pa e prezentuar, është shumë e rëndësishme prezenca juaj po ashtu. Mirë se erdhët. Kënaqësi të kem. Faleminderit, erdhi sezoni. Sezoni edhe pa diskutim nuk mund të rinim pa folur për vajin e ullirit. Një produkt i kërkuar dhe që zakonisht këtë periudhë flitet gjërsisht duke për të parë pra si është prodhimi, si është cilësia. Por më rëndësishme si do jenë çmimet. Kështu që unë dua ta nis pak me faktin që nëse vitin e kaluar u përballëm me një lloj krize, le të themi, sa i takon prodhimit të vajit të ullirit, si pritet të jetë ky vit? Shpresoj të jetë më i mirë. Ka filluar mirë, themi. Ka filluar mirë. Ka filluar po, mirë. Edhe pritshmërit janë për më shumë prodhim, pavarësisht se thuhet që ka një rënje të rendimentit. Tani, është pak herët për të thënë për një rendiment, sepse ullinca po kanë filluar të piqen. Është herët për thënë që kemi rendiment të ulët, kemi rendiment të lartë, por pak të njemi të knajshëm, sepse cilësia nuk ka rënë. Është një cilësi të mirë për momentin, favorizu se kanë qënë kushtet klimaterike, unë fillimisht u tromba pak kur filluan të shirat e shtatorit, a shumë mos, a shumë miza, por jo, është mirë, situata për momentin është mirë, shojmë që të shkoj deri në fund goxha mirë, normalisht vjetën e patëm në krasim vjetë, vitin e kaluar, po, sepse kemi u bën 3 vjet të resh, do me thënë patëm shumë prodhim, kush do bëj me prodhimi, pasaj ra prodhimi, kurse këtë vit kemi që jemi me situata shumë ekstreme, shumë ekstreme. Shumë prodhim edhe s'kishte tret, aso kohë, çmimi ishte shumë i ulët, ndërkohë që vjet ishte përballëm me mungesë të prodhimit. Vjet nuk u përballëm vetëm me mungesë të prodhimit, por patëm probleme edhe me cilësinë, sepse vjet patëm edhe një infektim goxha të mirë, goxha të rëndë, më thënë mirë, nuk është po goxha i rëndë në nga amiza dhe cilësia normalisht ra. Plus që dhe fermerët, më thënë, u kënaqën nga viti kaluar dhe u mërzitën nga viti që vjen, më thënë, është normale që tek ullirit kemi këto ndryshime kaq drastike, një vit shumë, një vit më pak, një vit normal, dhe më thënë, është normale. Megjithatë, këtë vit themi që kemi nisur me këmbë të mbarë, janë akoma edhe 2 muaj, 3 muaj përpara, shpresojmë ta mbyllim mirë. Sa për çmimet pastaj është diçka që tani se dua të mbetem pak te pjesa e ndryshimeve klimatike që e përmendej që po i druhesha një shiu të mundshëm sepse do të ndikonte shumë. Moti këtë vit nuk është se ka qenë fort i qëndrueshëm, por ka ndodhur që nuk e ka impaktuar ullirin, bimën. Bimën. Nëse nga më fillimi që shtatorit ne thamë pam ato shirat e frikshme, domethënë her pas here patëm edhe disa përmbytje në disa zona, se mos në disa zona ku edhe ulliri është kultivuar gjërësisht, thash kisha të frikën e mizës, jo se nuk ka pasur një atakim të mizës, por ka qenë e moderuar, dhe më dhe nuk ka qenë një problem si që ka qenë vjetë, për shumë që vjetë ishe një problem shumë i madhë, sepse miza dëmtoj pjesën më të madhe të ullinve, pasaj pasuan ato shirat e mdhaj dhe nuk arrit dot as vjelja, sepse shirat gjithmonë përkojnë tek cilësia dhe ndikojnë tek cilësia dhe sasia. Plus edhe ullin që arritën të vileshin përsëri vinin me një ngarkesë jo të mirë nga tokat, nga baltat. Pra, ishin pasimi i disa situatave të padëshiruar që erdhën normalisht nga kushtet klimaterike, por dhe nga zinxhir. Këtë vit neve patëm ato shirat, por janë stopuar dhe tani që po fillon periudha e vjeljes, po shikoj që po na mban një kohë e mirë që është gjë pozitive sepse e favorizon prodhimin e procesin e vjeljes. Megjithatë unë nuk kënaq që kur dëgjova drejtorin e ministrisë e politikave që janë fokusuar kryesisht në mekanizimin e bujqësisë dhe u bë qefi, me thënë drejtën. Kemi diskutuar dhe e kanë diskutuar dhe mënyrën se si vilen ullint në shpirt. Dhe shpresoj që t'i kanë dhënë më shumë prioritet vjeljes dhe mekanizimit të ullinjve sepse në Shqipëri jemi në shekullin 21 dhe akoma vjelja nuk është e mekanizuar plotësisht. Duke dëmtuar. Ne në vilje nuk dëmtojmë vetëm, më thënë, nuk ulim vetëm rendimentin e vjeljes, por gjatë vjeljes ne dëmtojmë edhe prodhimin e vitit kaluar, sepse ulliri ka diçka, do më thënë, që në të njëtën dhe ku ka prodhimin e këti viti, përgatitet për filizën për prodhimin tjetër. Pra, në gjatë procesit të vjeljes mund të kemi këputje në këti filizit të ri, të cilët pasaj qonë në atë që kemi, dhe më thënë, në ullje në rendimentit të sasis të frutave të ullirë dhe pasaj pasoja me vaj. Po, mund këtë qënë kjo një shkak për ulljen e sasis po vjetë? Vjetë, mund këtë qënë dhe një shkak. Nuk asnjë nga shkacit, nuk përjashtohet asnjë nga shkacit. Themi që këtë vit jemi mirë,
ka goxha vende, në disa zona prodhimi është goxha mirë, biles më çuditi fakti kur isha në zonën e Thefit dhe pash në zëmalsinë e madhe, pash ullin të kultivuar dhe ishin në ulliri plot si rrushë. Më bëj shefi se kur shikon diçka të bukur, thëmi okay, është mirë, edhe gëzohet, paktën unë e marr me shumë pasion dhe gëzohem kur shikoj që është mirë. Ndërkohë, çfarë pritet se kjo është po ashtu pjesa më e rëndësishme, sepse kur flasim për sasinë që është pritet të jetë optimale, pra e kënaqshme, kur flasim edhe për cilësinë që po ashtu do të jetë mirë, me çmimin çfarë pritet të vi. Sepse së paku nga ajo që shojmë në qarkullim pritet që të jetë një çmim gati dyfishuar në raport me vitet e kaluara. Sa pritet të luhatet, le të themi, çmimi, nisur edhe nga kjo cilësi më e mirë, le të themi, por edhe nga fakti që do të ketë prodhim. Po çmimi, unë ta thash, nisa, domethënë tek ajo pjesa e mekanizimit, pra fillon që nga fruti. Nëse fruti do shitet me nga fermeri, do shitet me çmim të lartë, as pastaj pasojat vazhdojnë si nxjerr, sepse edhe ai prodhuesi do ta marrë me çmim më të lartë, kostat rritet domethënë për shkak të mungesave që kalojnë që një nga arsyet, një nga arsyet janë kostot janë edhe për shkak të për shembull, një argument që japin ata të cilët kultivojnë apo fermerët që kanë disponojnë ullinj është fakti që janë arritur kostot për shkak të fuqisë punëtore. Pra, fuqia punëtore që bën bjeljen kërkon shumë ulët. Para, është shumë ulët dhe nuk paguhet me të njëjtën vlerë që paguhej disa vite më parë. Nëse nuk e di se sa mund të jetë kosto ditore një punonjësi, po ke parasysh që edhe jetesa, mënyra në Shqipëri është rritur pak kosto e jetesës në Shqipëri dhe normalisht nëse një punëtor para disa vitesh, po e themi një shifër kështu, ka qenë 3000 lekë të reja në ditë, tani normalisht kosto do kanë mbajtur diku te 5000 lekë. Unë ja futa, më thëm, thjesht në hipotetike, sa nuk duhet duhet parë si ka qenë tregu. Tregu, pra, po çikosh edhe tregu, tregu është edhe neve tregu është rritur goxha, domethënë është normale, pritet të jenë normale. Dhe kosta punëtore, ty e shikoni që pothuajse në fshatra rinia është pothuajse zero. Ne po jetojmë me fuqinë punëtore në 950, domethënë po punon, çfarë janë 50 vjeçare e lartë. Domethënë normalisht ka kosto shumë të lartë. Dhe këtu fillon kosta dhe pastaj fillojnë kostot me radhë. Plus që kemi edhe nga natyra neve që themi vaji shqiptar është më i miri, më i e fillojnë dhe këto që kemi varitetet tona, kemi më të mira. Vërtet i kemi varitetet, nuk ka... Exagerojmë për e temi këtë? Exagerojmë. Exagerojmë, jo se më thonë, jo se i kemi të këqia, se nuk duat jem ka që kështu po, jo se është me i mira. Ne kemi vajulliri, nuk ka vajulliri, që është i keqë në rrëth parë. Që më të misim nga kjo këtu, nuk ka varitet vë ulliri, që prodhon vaj të keqë. Dhe më thënë, ti jemi në qikë edhe realist, nuk themi që është më i miri, por është vajulliri. Dhe unë e kam shumë, kur më thënë dhe njërë, se unë i dua varitetet e shqiptare, jam pionere që të kultivohen varitetet shqiptare, por jo që të kemi të ngrejmë pjedestal... Edhe keni mishuar kësa gjë edhe në intervistat tona të... Po jo të ngrejmë në pjedestal, më thënë, ka disa faktor që unë më shoj të kultivohen varitetet shqiptare, sepse përveç se kemi mbajtjen e variteteve tona autoktone, por mbi të gjitha, nga ana agronomike, varitetet shqiptare janë tashmë të ambientuara me tokën, me klimën, me gjithë shka. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe rezistencën që ka kultura e ullirin ndaj sëmundjeve. Pra, unë e kam, jo vetëm nga aspekti i ruajtjes së trashëgimisë së tonë, por dhe nga aspektet e tjera që është më e rëndësishme sepse në fund fare ne duam të plotësojmë dhe konsumatorin me vaj ulliri. Kështu që do të shikojmë disa balance të mira që në fund fare themi që neve kemi një vaj ulliri. Pra plotësojmë nevojat e tregut vendas. Po, unë gjithmonë jam tek treg, se kur më thonë ndonjëri do tregtojmë vaj ulliri jashtë Shqipërisë etj. Nuk ka nevojë dalë Shqipëria shumë sepse nuk e konkurrojmë dot Spanjën, sidomos të vit njërë, që këtë vit është Spanja është goxha mirë, ka një prodhim shumë të mirë, shumë të lartë të vitë. Pritet domethënë të ketë prodhim goxha mirë, qëse ka pasur 2 vjet me prodhim shumë të ulët. Po ne ajo që synojmë është tregu italian, tregu grek, unë edhe nga këto tregje importojmë. Unë për veten time si specialiste them mjafton treva tona dhe jemi të mjaftushëm me aq sa të mbajmë treva tona dhe jeshë mjaftushme sepse aq e ke dhe sipërfaqen e kultivuar. Domethënë duhet të kemi një raport sa prodhon dhe sa ke dhe sa do prodhosh, sepse më shumë nuk do prodhosh. Vërtet Italia e thot shet në gjithë të botën, po Italia nuk shet vajnë e vetë. Ta kesh 99% e vajt që shet Italia, i ka vajnë të marrë nga Spanja, merë nga gjithë vëndet Afrikës veriore,
merr nga ka filluar nga Shqipëria, merr nga Greqia, domethënë Italia e bën një eksportim dhe importim më të madhën që ka në gjithë tregun e vajt ullirit. Dhe këtë tregon edhe statistikat yr tek koi, tek Komiteti Ndërkombëtar i Ullirit dhe Vajit Ullirit dhe të tregon një statistika, si është e mundur që një vend si Italia të ketë më të lartë të ketë eksportet sa importet. Të Vajit Ullirit. Domethënë ka një diçka që është i pari që dhe importon dhe eksporton. Dhe mbush gjithë tregun me vaj Toskane për shkakun, si do thotë, sidomos kur vendosin të vajin e Toskanës dhe on qesh ndonjëherë. Po pse ka etiketime Po kur thon varieteti frantoi Toskanës, se kjo përsisht Toskana e bukur me ato dhe më vjen ndonjëherë çudi se kur thon vaj Toskanës, se kanë qysh peshër dhe fushat ja dalin fushat me lulediell ose me lulkuqe dhe ullin nuk shikon. Vetëm ullin nuk she. Vetëm ullin nuk she. Ndërkohë nuk un dua të rrim pak te çmimi, se sa mendon që mund të luhatet çmimi për litër. Këtë vit duke marr parasysh gjithë ato faktorë që përmende. Pra pagesa e fuqisë punëtore, vështirësitë që hasën kostot e shtuara për fermerin. Atëherë, nëse vjet ka qenë pak më lart. Vjet ka qenë lart në krahasim me para një viti. Nëse para një viti themi një kosto një extra virgjër varionte tek 700-800 lekë, vjet vajti deri në 90, domethënë 1000 lekë. Këtë vit është një ndërmjetme, gjithmonë për extra virgin. Pak të naj sa kam parë unë nga disa produs që kam kontakte, dhe sepse kam, si që thash, ato kam kosto goxha dhe punëtoria që ka në produsit nuk është e pakët, edhe ato do mbajnë, do me thënë, do kenë kosto dhe nga prodhimi i vajit ullirit. Kështu që nuk është kemi në një ndryshim bum, Shqipëria gjithmonë kështu ka qënë. Pra do të luhatet tek 1000 lekë? Tek 1000 lekë. Kilogrami? Po, kilogram, liter, kilogram, se vaj shitet në kilogram. Nuk shitet në liter. Okay. Mund të jetë tek 1000 lekë, 1100, do me thënë këto i dojnë variacionet. Paka shumë plus minus me do rritën një 100 ose 200 lek më shumë. Mendoj. Ndërko, tek sa flisnim për faktin që sa nevoja që mbulon, pra prodhimi shqiptar, që sa rëndësishme është i përgjigjemi kërkesave që vinë nga konsumatorët vëndas. Mendojnë që, dhe kjo është e fundit ku duhet ndalëm, që duhet ketë edhe më shumë politika për të rritur si përfaqen e mbjell me ullin në Shqipëri. Edhe duke ruajtur edhe këto varietetet që janë autoktone, le temi, që ne i dim që i mbjetojnë edhe ndryshimeve të kushteve të motit apo klimatik. Besoj se duhet diku nga statistikat e Ministrisë Bujqësis janë diku të 11.000 rënj sa janë 11 milion rënj nuk e diçka e tillë do më thënë se nuk e mbaj mend mirë shifrën Undi pak më pak por aty rrotullohet sepse janë ullinte rinj që janë mbjellur vitet e fundit dhe ullinte vjetër që kanë qenë ekzistuese, prandaj themi që janë ka pasur disa vite më parë politika specifike për ullirin. Patjetër që duhet mbështetur sepse kemi parasysh që disa nga ullint në të kultivuara në Shqipëri janë edhe të vjetër që kanë nevojë për një krasitje, në rinovim, për mirëmbajtje etj., sepse nëse jo se duhen hequr tradicionalët ose shekullorët, por duhet të rimbahen dhe të ripërpunohen sepse ulliri ka një fatë të mirë që edhe kur është në moshë shumë të madhe, ajo fillon dhe prodhon fruta, do të thonë nuk është një bim që prishet kollaj edhe i mbjeton goxha dhe është bim shekullore, por ka nevojë dhe ajo për mirëmbajtje. Do të thonë, nëse do jenë politika të mbështetje në rigjenerimin e ullishteve të vjetra, formimin e ullishteve të reja dhe mirëmbajtjen e atyre që janë tashmë, domethënë do jetë mirë, domethënë asnjëherë nuk është keq sepse në fund fare ne jemi në vend mesdhetar dhe burimi kryesor i yndyrës është vaji ullirit. Kështu që prap jemi nuk është se shkojmë dëm. Nuk është se shkojmë dëm nëse bëhet një investim i tillë pra për të sidomos në pjesën kodinore revitalizuar në një farë mënyre ullin apo sipërfaqet me ullin që janë mbi gjysmë shekulli. Po ka, po të shkosh më madhe janë mbi gjysmë shekullor. Por edhe parcelat që janë mbjellë. Rastësisht dje po kaloja këtej në zonën e Dajtit në, më thënë, sa kalon farkën që ndoa që do thoshe Dumren. Jo, këtu në Dajt, jo isha këtu. Dhe më bëri përshtypje një ullishte e vjetër, duke që është ullishte domethënë të kultivuara mbas në kohën e komunizmit, se mund të ketë qenë edhe më përpara, se unë nuk është se kam një i pash vetëm sy nga makina dhe më bëri shumë qefi kur i pash, sepse janë do ishte shumë e bukur sikur të kthehesh në park
të mbrojtur nga dhe ta kthejnë në parkun e ullishtave. Shumë e bukur sepse mirëmbajtja e tyre ullimbe mund të ketë domethënë një sidomos për zonën e fshatin që është aty rrotull për ta kryer, për ta kthyer si vend piknik, sepse është shumë i bukur. Një lloj atraksioni më. Atraksioni. Pra është edhe ato që do të thoja domethënë që dhe ullishtet e vjetra domethënë të mirë më këmben dhe do jetë shumë pozitive sepse në fund fare ato ullin pasi ke mbaruar këtë i vjel dhe mund t'i përpunosh pa problem. E qartë. Mirë, unë t'falenderoj si gjithnjë kënaqësi që t'kam në studio për zhvilluar këto biseda që mendoj dhe besoj janë interese edhe të shumë faleminderit. Shumë faleminderit juve. Faleminderit edhe ju që na ndoqët. Ne kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Do të takohemi sërish nesër në orën 16:00. Deri atëherë, mirupafshim.